Përvjetoret janë përvjetore, dhe ato kremtojnë raste të veçanta dhe momente të cilat përkojnë me datat e lavdishme, apo histori për plot rënje dhe ngritje, evente dhe qaste të luntura apo të hidhura. Koha si kohë, asnjëherë nuk rinë në një vend, janë njerëzit apo grupet ata të cilët kohës i japin kuptim apo kryojnë emocione të papërshkrueshme. Kështu, koha në të cilën jemi duke jetuar, koha që në rrethon dhe na bën krenar, ka të bëjë me një histori e cila ka të buar në një vend 5 generata bashk. Rreth një ideali me gjithë qënien kombëtare duke prezentuar dhe duke ja bërë me dije botës se ekziston një qytet me emrin Tetov, në kuadrët të cilit frymon një skuadrë që quhet Shkëndia bashk me lojtarin e saj të 12 ballistët, që asnjë nuk ja kthyen shpinën ekipit të tyre të zemrës, edhe në momentet më kritike dhe më komplekse, madje edhe kur ndodhej parashuarjes të cilën nuk e lanë të ndodh asnjëherë. Po, asnjëherë, nga se e patën të ngulitur thell në brendin shpirtërore. Të jesh pjesëtar i tifo grupit ballistët, don të thotë kënaqësi e veçantë me shumë çaste gëzimi, ndër të tjera edhe luftë. Ballistët përjetuan shumë momente gëzimi dhe dëshpërimi. Humbën goxha kohë duke luftuar kundër padrejtësive dhe ndërkëmbëzave që u bën thjesht vetëm se ishin shqiptar apo pjesëtar të një kombi me rrënje antike dhe të një tradite që pak kush e gëzon si popull. Në vazhdim të këtij dokumentari do të shkëpusim sekuencat e gjeneratës së parë, të cilat filluan dalë nga daltat u bën te busti i Gjemhasës në Gostivar, ku pjesëtar të asaj gjenerate me disa futbollist evokojnë kujtime të cilat na kthejnë 30 vite apo 3 dekada më pas. Rrëfimet janë autoktone dhe përputhen me ngjarjet e atëhershme. Frymëzimi jon ka qenë pi veprave të burrit Siki e në qerët që kanë qenë bas. Jo rrësisht ti në përherë ju bon është problem se nuk duhum këtë. Ne kina pas e disi, ne kanë thonë, ka qa këtë vini sa problem. Sokola vini sa problem. Vetëm ballistët jo. Zëna fillat e para, dihet. Kur kina nisë një grup të shokve që te, të frimzon, pi, që ti në ndodhinave të asaj kohë që kanë dohet, në gjdo aspekt, politika se në kitë gjithë të lovajti punën, themelimin, fatkesisht, do shok to nuk janë ofër njëve shte. Kina në Amerikë, kina kanë dalë në për dunjo, hecën jetë, ati në kasi, majrë po, ato për herë jonë, është brumi i themelimit, dhe thëse të partë, nuk kontestohet kontributi i besimit, allë kësë gjë në Amerikë. Aji, në bëmën të leoni, kuri kina marë ato baklet, ka pas punon Zvicërën, kur ertë më mrova, i blitën baklet, e moshme. Do të shkruajmë pak, por do të themi shumë, në athan të 5 gjeneratat e ballistëve në ditët e incizimeve, të cilat jetësuam në disa punkte që në vehte ngërthejmë plot histori, ngjarja dhe momente ngushtë të lidhura për ekzistencën e lojtarit të 12 shkëndijës e Tetovës,
përballistët, të cilën bjetuan me plot dhimbje e dashuri, entuziazëm dhe këmbgulësi për të arsyetuar idealin për të cilin ekzistojnë. Do është marim do si njeriu, legenda e gjall e klubit futbolistik Shkëndija, kër e kishtë këtë gol, ishtë shumë sigur. Dhe me thënë drejten, është e dyta herë që ndihem emocione, njerë janë ndihem kërë kam vesh panire, para kryesi sportistëve të gjitha, sot është herë dytë që ndodhë të ndihem më shumë emocion, se jam para jush një breziri që duhet të trashgoni e të mbani këtë rrugë që keni njësë, sepse kjo është rrugë e lindur me gjak, se unë e kam thash edhe i tjetë e përsëri se kam lezu statusin e të themelimit Shkëndis, dhe kjo është bërë për gjithë për të rinin shqiptarë. Ka shumë raste do si në Shkëndin tonë me ballistët me sjetë, dhe përmendim atë festivalin kur është putova atë qunin e rip, apo dhe përmendim atë kukurecone kur shpina jo të bo... Të vështira. Të vështira. Të vështira të gjithë. E morë polisi, mi fjallë edhe në kohë që policia e gjithë që përmendin këtë tifozat tonë, ballistët, cilët po e thryshin gardin. Dhe unë nga porta kur e pashja djalë me fjallë, kisha ngjullë për jush, ato i keq trajtoshin polici kur e meshin, mu thash këtë djalë da shpëtoj. Ju si besohet, po unë i kam rënë policit në grushtë dhe morë djalën e ullë këtë tifozë. Se du shpëtu i që joni, nuk bëhet. Ballkani si Ballkan është një rajon i cili vështirë apo në mënyrë karakteristike mund të definohet si një vend për plot parashikime, madje edhe meteorologjike, politike dhe sportive ku vlon mentaliteti dhe botëkuptimi alla ballkanik. Në këtë rajon sikur nuk mund të evitohet euforia, ama edhe gjërat e bukura të cilat kanë të bëjnë me lojën më të popularizuar në botë futbolli. Ferti, mund të na tregosh diçka për jendje në atë kohë të balistët, në tetovën tonë, shkëndin tonë? Në ratë parë, ju faleminderit për intervistën, edhe me rastin e përvjetorit të balistëve, 30-vjetorit të balistëve. Unë jam ndjerë shumë mirë në tetovë. Do të them që ardhja ime atje mund të përkoj edhe me grupimin e balistëve, se mund të jetë... Kanë qenë zonë shumë, kanë qenë gjithmonë lojtari 12-ti. Kështu që më bëhet qefi, unë atje më ndjen shumë mirë në tetovë. Sa që moment e parë që më komunikoi dosti me Aslanin, që kështu kështu e pranova me kënaqësi ftesën, duke ditur çfarë Shkëndija. Jo vetëm për tetovën, por për gjithë Shqipërinë, për gjithë atë dheun që ishte simboli i unitetit kombëtar. Kështu që e pranova me shumë kënaqësi ftesën. Atje, që me momentin e parë, ndjeve një ngrohtësi të jashtëzakonshme, që asë në Librasht, asë në Shqipëri, nuk e kisha të përkraje që kishim atje. Atje, me ardhën atje, çdo gjë, gjithë të tova, vetëm Shkëndi, nuk kishte e muhabet tjetër. Prekazi legendar. Me shtrastu vizituan varezat e familjes Jasharaj, ishi një vizite cila u gërshetua me emocione dhe mall që japi një shkëlqim dhe respekt të veçantë këtij dokumentari me rastin e përvjetorit të 30 të themelimit të tifo grupit ballistët. Është nderi imi i madh që sot ta prezentoj para juve trenerin më të mirë që kemi pas, edhe i thosh në treneri i hekur, do me thonë ishtë trener kështu me vërtyte të mëmë trener. Kjo është baci Ajet Shosholi, do me thonë Ajet Shosholi, një riu i cili vitin 95 erë të tof, ku ne ishtë në ligën e dytë. Në basë ligës ditë, normal, hinëm ligën e parë, edhe herë e parë, 96, me bacin Ajet ne u bom pjesë e ligës parë. Njëjtë në si të posashme pratë të them që i gjedhe në mesin e juj, në mesin e balizde, fansa të cilat ashtu jo vetëm tetohës, mirë po mbar futbollit shqiptar, domethënë ja kanë dhënë një ashtu një afirmim dhe një mbështetje të fortë, natyrisht mbështetja më e fortë domethënë natyrisht për futbollin shqiptar, mirë po edhe në për klubin e juaj të zemrës, se klubi juaj i zemrës e di që është Shkëndija. Pikrisht unë në vitin 95-96 kam nderin, t'ju them prapë, dhe sigurisht që tetova do të mbetet në karrierën time një ndër
vendet më të preferuara, më të mira dhe në karierën time, domethënë që kam kaluar ashtu më së miri, duke ju falendëruar këtë qytetit të Tetovës, duke ju falendëruar para futbollistëve, kryesisë së klubit e posaçërisht edhe një herë po e theksoj juve ballistëve, të cilët jo vetëm se thuat shumë në jargonin futbollistik keni qenë lojtari i 12, mirë po me të vërtetë keni qenë lojtari i 12. Jemi 30 vjetori në balista, ndjehem krenar që gjendem pranë bustit të eroj ton kombëtar, Mujdin Aliu. Si që dini edhe vetë, balistët tashmë festojnë 30 vjetori, në të cilën çdo gjenerat, përveç gjeneratës tonë parë dhe gjeneratat tjera kanë dhënë mundin e vetë, aktivitetin e vetë dhe duhet një falendërim veçantë për çdo gjenerat balistëve, në të cilën tash kanë arritur në për nivele botërore. Ata, për të cilët do të flasin e këtë dokumentar të tretin me radh, me emër dhe mi emër quen Tifo Grupi Ballistët, që prej ardhjen e kanë nga qyteti i Lashtë, Tetov, dhe këto ditë festojnë 34-shin e themelimit, apo 30 vjetorin e paraqitjes në skenën futbolistike mbarkombëtare dhe në futbolin elitar të Maqedonisë së Veriut. Ne si themeluës Ballistëve, kone atësht ne kemi pas shumë probleme me aparatin shtetëror, me policin, ishim probleme. Problemi atyre ishte që emri balist mos ekziston. Mirë po ne me shokët bashkë, me sakrifica, me shumë probleme, në përshkolla ne bëshim probleme, ja arritëm qëllimi që emri balist sot e kësa ditë të strimon Shqip dhe dëfrimoje falë gjeneratave tonë në basë njëve shumë. Disa ngjarje më interesante që kam këmbet mund në kujtim janë loja me Ilindinin, ku shkum atje, se ne në gjdo loj që ka shkishim jashtë, kishim më shumë tifos se vendasë. Ballistët ishin kudo me na, dhe në atë loj e mbajme se edhe biletat ishin 3 fish, 4 fish, më shtrinjë të shqitë që në mosim ballistët në loj, mirë po ballistët me mundin e vetë hinën, i pagojten ato biletat dhe hinën. Njerë dhe ndërlidhe me jubilejnë cilin ballistët e festojnë 30 vjetësh, janë shumë vite dhe janë shë një mburje për edhe për qytetin, për gjithësi, për klubin Shkëndija, për veçanërisht për ata të cilët nuk kanë rreshtur së mbështeturit klubin edhe në çfarë do situatësh. Ato që thotë Rexha, unë kam qenë pjesë si lojtar shumë i ri, pjesë i asaj ndeshje dhe shumë ndeshjeve tjera ku s'do mend se ballistët kanë qenë pjesë asaj. Në atë rast që tregon Rexha, ishin minutat e fundit të ndeshjes për shembull që e obliguan Rexhën të bëjë një gest që nuk është sportiv në suazat të fair play, por që ai ndikoi shumë te rezultati final i ekipit, mbrojti një top me dorë ku dosti portieri jon i atëhershëm, kishte vetëm se kishte dështuar. Rexha e mbrojti golin me duar, mori karton të kuq dhe ne të gjithë menduam se ishte një humbje e tyfisht, por që në fund doli se bëri një gjë të mirë dhe për këtë u shpërblye më vonë. Dosti arriti ta mbroj penaltin dhe ishte një moment kështu shumë entuziazmues si për ne edhe si për tifozët ta që ishin aty, veçanërisht ballistët. Ka pasur shumë ndeshje të tilla, liga, veçanërisht liga e dytë atëhershme ku ne garonim që pastaj edhe u ngjit Shkëndija së pari herë në kategorinë e parë, ishte shumë ligë e egër dhe kishte shumë padrejtësi dhe mirë po përpos gjithave, ne arrinim me mbështetjen e ballistëve duke treguar entuziazëm pa mas, veçanërisht gjithë qyteti, që të bëjmë më të pamundurën edhe të arrijmë që më në fund të kualifikohemi në vendin e parë dhe të futemi në ligën e parë. Po. Përshëndetje ballista, ndeshja t'ju uroj 30 vjetorin e formimit si grup, një nga grupet më furioze në trevat tona. Do të ceki vetëm disa ngjarje që më kanë lënë përshtypje më të madhe. Loja me Fortunën, stadionin mbushur plot me ballista,
dhe bakla në gjithin, edhe pse lodra dhe culet në e prishnë në filmin ton ultras. Po ashtu incidenti Shqipëri, Maqedoni, komitat për herë parë janë qenë të tofë dhe besoj se herë e fundit. Po ashtu loja me të teksin për jetimi ma i matë, jaftë të tërë e pa gjumë, sidomos në veshje, provritje, në piroteknik, një baklat e papat, aso kohen, edhe njerë në emrin e ballistëve në Amerikë, ju uroj 30 vjetorin, Zoti ju bekoft. Edhe gjenerata e dytë, për dallim nga e para, po thuaj se rrëfimet i kishte identike që kanë të bëjnë me vështërsi të ngjashme. Vlora, aty ku cimentuan themelet e shtetit shqiptar. Jemi përmbledhje gjitha gjeneratave për të krimtuar festimin e 30 vjetorit të organizimit të shoqatës tifozve balliste. Filluam prej Simnicës Gjems Gostivarit, vazhduam në Kruj, sot në Vlorën e Ismail Qemalit, nesër në Prekat Stadim Jashari. Mos harrojmë edhe Prizrenin e Lidhjes Prizrenit. Simbolik e cila tregon shumë bashkimin ton, ideologjin ton dhe iden për organizim të një shtërinie shqiptare në Teto. Ne, si grup, dhe me thonë, kemi bërë shumë organizime, do të veçojmë disa nga to. Gjysmë finalen e Kupës të Maqedonisë, dhe thonë, ishte një kohë tete tensionuar, si pasoje luftës në Iliri. Kemi shkuar ndej, ku dihet se përbën një popullat të shovene dhe nacionaliste. Kemi shku me 4 autobuze edhe për kundër paralajmërimeve të vrashta, kërcnimeve që na vinin si nga njerëzit andej, si nga pushteti. Mirë po, ja kemi dalë në bandë, dhe thëmë pas gjithë së mëre, kemi fut në stadion, kemi fillu animin, dhe thëmë kemi pas një betej të atashme me gjithë qytetin, dhe thëmë dhe kemi dalë nga njës, me një gotë qënuar në minutat e fundit kemi nga njës dhe jemi plasu në finalet kupës. Finalja e kupës është një sukses më i madh dhe një zhgënjim më i madh të cilën gjenerata jonë e ka pas. Andaj se histori, në herën e parë, dhe me thënë në histori, jemi fut në finalet kupës Maqedoni. Ishte një sukses i pa parë për shkëndin dheri në atë kohë. Mirë po, edhe organizimi ka qenë bravoroz, dhe me thënë dheri në atë herë i paharuar me i pa parë, dhe me thënë në vendet dhe rajon me 35 autobusa, dhe me thënë kemi marshu shkupin Dardan dhe kemi bërë tifo gjatë 90 minutave për klubin tonë. Mi për gjënimi ishte i matë pasi humbëm ndeshje për fitum luftën pasi pisa vjetë më vonë dhe të nuk bëm shampion në vitit 2011. Me rëndësi është në 2004 dhe në 2006 filluan transparentet e muzej të cilat u hapën herën e parë në stadionin e qytetit në Tiranë dhe atë transparenti United States of Albania, transparenti Don Kalmi Firum, Kalmi Ilirida dhe shumë transparentet e tjerë që u hapën në 2006 dhe 2011 në finalen e madhe të kupës dhe në finalen e madhe që u bëm kampion. Gjithashtu është me rëndësi të sepet dhe Shqipja 2 krenare që u hapën në stadionin e qytetit në Tiranë që ishte hera e parë që ngrënte një emocion të tepër të madh. Pasaj periude, si që përmendi kryetari Vandrini, kemi pasur edhe gëzime dhe hidhërime. Shoqata e tifozëve ballistët ka qenë e pranishme edhe në kombëtare, do më thonë përveç klubit të Shkëndijës, ka qenë e pranishme edhe në finalen, për ne thuhet loja e madhe kundër Shqipëri-Greqi. Desha të vëzgjojt ndeshjen me play-off që e lujtë me Gentin, cila lojë nuk mbahet në mend ndonjëherë stadiumin e qytetit Shkupit, do me thonë ne i thumi Adem Jashari, të jese stadiumi atë shumë i stërmbushet, nuk mbahet në mend atë publik të ketë patë ndonjëherë. Sot po festojmë 30 vjetorin e ballistëve, shoqatës më të vjetër tifozëve në mbar tërë shqiptare, dhe nuk kishte se si mos të linte një tifo grup kaq i organizuar siç jemi ne, pasi që jemi generata, që nga generata e pare, dyta dhe e treta e kështu me radhë,
jemi gjenerata që zidhët kemi kaluar në shumë një tranzicion, që nga shkatrimi Jugoslavis, i cili ka qenë një jashtëzakonisht një shtyrës i vetëdijes kombëtare për të gjithë rinin, pastaj lokacioni ku është lind Shkëndija si klub dhe pastaj natyrshëm ka lind Ballistët. Aty kemi bërë edhe funksionimin e parë me zyrat tona zyrtare, me website-in kujtohet, me organizimet tjera të forumet të ndryshme elektronike që organizoheshin, ID kartat, dhe kemi qenë një shoqat e cila njëkohësisht luante edhe rolin e lëvizjes. Të gjithë kemi qenë të bashkuar pas goli, të gjithë kemi qenë si një familje. Mbresat dhe kujtimet nuk kanë të ndalur. Ato vazhduan me ritëm të njëjtë dhe bujari që pa kush e posedon. Gjenerata e tretë përkujton momentet e vështira dhe pengesat të cilat i frenonin ata për të jetësuar qëllimet e tyre. Në periudhën tonë kemi pas organizimet ndryshme. Shumë loja kanë qenë veçanta me rivalet e përbetum, ku federata vendasi ndeshja të luhet pa praninë e tifozëve misafirë, dhe me thonë nuk në lejojshin të organizohemi ndeshje dhe të përkrajmë klubin tonë. Disa antarë, dikun të rreth 100 vetë, hynëm brenda. Policia u mundon të neve të nëzire i jashtë, kurse antarët e shumë që i kishim jashtë, ndoshta mbi 1000 ishin, e thynë derën, edhe policia aty nuk mundi të kontrolloj asgjë, u futën krejt brenda, e përkrahëm klubin tonë, ishin prezent kundër rivalve tonë, edhe pse ato ishin vendas në atë ndeshje, sakrifikum, e përkrahëm klubin dhe i arritëm qëllimit tonë që i kishim. Pikë pari, deshta të uroj 30 vjetorin e themelimit të tifo grupit tonë Ballistët dhe uroj shumë vite tjera të gjithë së bashku të gëzim. Ne si tifo grup nuk kemi munguar asë një herë në ndeshjet e kombëtares, mirë për do kisha veçuar ndeshjen kundër Francës në shtator të vitit 2011, ku kemi qenë të organizuar mbi 300 antarë, të organizuar me autobusa, duke mos numëruar edhe të tjere të cilët kanë nësuar me vetura. Edhe pse ndeshja përfundoi në favor të kombëtarëve franceze, mirë po ne nuk kemi rreshtur së mbështetur kombëtaren tonë. Do rikujtoj ndeshjen e vitit të 2017, ku në kuadër të Ligës së Evropës, ku Shkëndija u përball me Milanin e Italisë, interesimi ishte shumë i madh nga tifozët tetovat, kështu që u organizuan të gjithë gjeneratat e Ballistëve. Nisja drejt Milanos u bë me 8000 autobus, disa furgona dhe shumë vetura me antarë tonë. Pas arritjes në Milano, takimi jonë ishte në Duomo di Milano, ku na u bashkuan 300 deri 400 vëllezër nga diaspora, ku së bashku krijuam një atmosferë impozante në sheshin e Milanos, dhe ajo atmosferë vazhdoj edhe në stadiumin San Siro, ku edhe shpalosën flamurin kombëtar. Ishte viti 2011, kur Shkëndija u takua me Partizanin e Beogradit. Vetë emri i tyre dhe shtetin nga ku po vinë, kishte një motiv për ne që të mirëpresim ashtu si e do rendi dhe tradita jone dhe historia vetë në fjalë, nga gjitha luftrat që i kemi pas me ata. Kujtohet 3 ose 4 ditë para ndeshjes, jemi nisur disa antarë toni për në prekast. Ishte dëshira jo në flak që ta marim atë flamur dhe ta shpalosim në stadiumin që ne ndryshe e quen Adem Jashari Arena në Shkup. Ai flamur i cili është hap me parametra 160, ndoshta ishte krenaria më e madhe e mundshme e Ballistëve, pasi që nderuam jo vetëm popullin shqiptar, por edhe të rënët për kombin ton, erojt ton kombëtar, e gjithë ata që flijuan për lirinë. Do ndërlidhem me ndeshjen kundër Teteksit në finalen e kupës, ku ne si tifo grup ishim të organizuar rreth 1000 antar që udhëtuam në stadiumin e qytetit në Shkup, në arenën Adem Jashari. Gjatë kësaj ndeshje ishim prezent
të gjithë tifo grupet Slava Macedonase të bashkuar kundër neve. Ndeshja nuk zgjati shumë, ashtu si që din të gjithë, ndërpre shkaku i thirjeve dhe koreve nacionaliste, raciste. Pas një jave ndeshja u lujt pa tifos, në të cilën ndeshje e humbëm ne, ishte një disfat e cila na preki shumë të gjithë neve, mirë po pas kësaj ndodhi diçka të cilën të gjithë e kishim ëndër. Filloi kampanja për të bindë kompaninë më të madhe shqiptare Ekolog në krye me zotrin Lazim Dëstani, ku na ajo kampanjë zgjati afër 2 javë, 3 javë dhe më në fund kompania Ekolog dha përgjigje pozitive dhe mor në pronësi klubin ton të zemrës Shkëndija. Gjithashtu, për fund, dua të bëj apel të gjithë gjeneratat e reja që të angazhohen sa më shumë dhe ky emër ballistët të mos ndalet asnjëherë dhe të vazhdojmë fuqishëm ashtu siç kemi mbrit 30 vjet sot, të gëzojmë edhe shumë vite tjera. Urime ballistëve. Unë personalisht e kisha veçuar një lojën me AIK-un e Stokholmit, sepse vetë jetoj dhe veproj momentalisht në Suedi dhe për mua ishte një gëzim shumë i madh që ekipi vinte afër meje. Tani në biseda e sipër me shokët i sfidova që të vinin duke patur parasysh se udhëtimi ishte shumë i gjatë, sakrifica shumë e madhe, udhëtimi do të thotë është plus 6.000 km, 7 ditë në autobus, një sakrificë dhe një përkushtim i jashtëzakonshëm. Por ata e pranuan sfidën dhe erdhën. Normalisht isha shumë i lumtur që i pash dhe kur i pash gëzimi ishte shumë i madh. Kështu që kjo do të mbahet mend dhe do të ngele në memoaret tona si një nga udhëtimet më të gjata ose më i gjati rekord, jo vetëm për ne, por edhe për ekipet mbashkëshqiptare. Njëkohësisht deshta edhe t'i uroj ballistëve 30 vjetorin dhe duke shpresuar që ti festojmë edhe shumë, shumë tjera së bashku. Pikë së pari dua të uroj ballistëve 30 vjetorin. Për mua ka pas shumë momente në klubin Shkëndija, por unë dua të ceki vetëm ndeshjen me AIK-in në Stockholm. Po kanë bë afër 6.000 km vajtje ardhje. Për ne ishte një motiv plus. Më kujtohet në ditën e ndeshjes në mëngjes kur disa prej tyre erdhen dhe te hoteli për të na vizituar. Them të drejtën, emocionet ishin të shumta, mënyrën se si na treguan se cikën ardh 3.000 km deri në Stockholm. Folëm me lojtarët, diçka më tepër duhet të hapim nga vete, pikë i parin deri i fundit, paktën për të vaktuar në mënyrë më të mirë atyre. Ishte emocionose se edhe në ndeshje shënova gollin e shpejt, por që ishte më ajo që më kalon përshtypje se për mua do të jetë ndeshja që nuk do të harohet asnjëherë. Këtë e kanë ato se çdo herë edhe kur kemi humb, edhe kur kemi fituar ose kur kemi pas një rezultat negativ, ato kanë qenë, domethënë, motivi jonë dhe na kanë përkrahur maksimalisht. Ato janë më të mirat e kanë vërtetuar dhe ne jemi më fat që i kemi ato. Përshëndetje ballista, përshëndetje shqiptari. Në emër të kësaj dite të madhe dhe të bukur, ju përshëndes, urime 30 vjetorin, neve dhe juve. Ju përgëzoj për nismën dhe shënimin e kësaj dite, si dhe dokumentimin e saj, për shkak se jo çdo herë dhe jo çdo grup mund të arri në shënimet ngjashme. Rruga deri këtu e dim gjithë se s'ka qenë as pak e lehtë, por çdo peripeti dhe barierë që na shfaq rrugës e ka bë vetëm rrugën më me kuptim dhe besoj se kjo na bën krenar gjithve. Do desha ti përgëzoj ballistët për mënyrën se si ata gjatë gjithë 30 viteve që kanë bërë punë paloshme,
se si ata i kanë gërshetuar dhe i kanë shkrir individualen dhe kolektive. Në përmjet individuales, besoj se ata i kanë përfaqësu shumë bukur atë të vetën dhe dashurin ndaj çdo gjëje që është vetja dhe vetanake. Që në rastin konkret është ma e bukra, ma e madhja, ma e shenjta, është shkëndia jonë. Por jo vetëm atë vetanaken, si dhe atë kolektiven, që ka jo më pak rëndësi dhe jo më pak pesh se vetë shkëndia dhe kolektivja në rastin konkret përfaqësohet nga kombëtaria, dashuria për më mdheun dhe gjithçka që është kuqezi dhe rreth Shqip ka qenë gjithmonë në pjedestalin më të lartë për ballistat dhe për shkëndin respektivisht. Ballista e ne kur nuk ina më të majrit, ina më të veçantit. Mos e harojni këtë, ju du shumë, ju përshëndes për Berlinit, e du të tovën e flakt, edhe ju uroj qdo të majrë, më të majrit ini. Gjenerata e 4-t është një gjenerat e cila vjen si generator i tri brezave të mëparshëm. Peripecit e shumta, përleshjet, sprovat dhe rreziku ishin vetëm një pik ujë në oqean. Kisha veçuar udhëtimin më të gjatë në historinë e ballistëve, ku udhëtova 5000 km në ndeshjen me Gentin, pa marrë parasysh gënjimit rezultatit. Krenari ishte për ne me pjesmanin tonë që u përfaqësuam në Gent. Për ballistë çdo fjalë që ta them është shumë pak. 6 vite i kam kalu në Shkëndi, kam pas përkraje shumë të madhe, edhe unë edhe si ekip. Po, unë do e kisha vequ përkrajen më të madhe gati 5000 km vajtë e ardhje deri në Belgjikë, që me të vërtet para se me hynë ndeshje, ta marë parasysh kundështari që kishte një numër shumë më të madhe, por përkraje këti numit si ballistë që ishën ishte me të vërtet një përkraje shumë e madhe, edhe në atë ndeshje edhe shënova. Çdo fjalë që ta them për ballistët është shumë e vogël, kemi pas përkraje në çdo ndeshje, edhe veç u dëshiroj gjithë mirat në jetë edhe kështu të vazhdojnë. Finalja e madhe vitit 2016 është një nga ato të veçanta sepse ishte një udhtim drejt stadiumit Shkupit, stadiumi Adem Jashari Arena, ku Shkëndia luante finalen kundër Rabotniçkit. Për fat mirë arritëm të fitojmë një ndeshje dhe një organizim i mrekullueshëm që nuk është pa në trevat shqiptare, mbi 3-4000 tifoz ballist, tifogrup organizuar, ku kemi punuar gati 3 muaj për këtë organizim. U bë shumë mirë sepse punuam tan kong edhe deri në orët e mëngjesit, ku arritëm të nxjerrim një rezultat shumë mirë në tribunë. Normalisht jam fuqi i Shkëndis për ta fituar edhe këtë kupë. Desha të veçoj një rast në Shkup, ku misafir kishim tifozët e Krakovisë, dhe ne si tifo grup donëtar, jo gjithë, shkuam në Shkup, morëm lemin se kanar tifozët, shkuam atje, batëm një përleshje fizike ku ne ishim rreth 7 veta ose 8, ato ishim mbi 20 veta, dhe aty e dëshmuam ne kush jemi ne, kush janë ballistët. Pasi që jemi këtu te kompleksi Adem Jasharit, komandantit legjendar tonit, unë do kisha veçuar si tifoz i ballistëve një ngjarje që na ka ndodhur neve si tifogrup i ballistëve me disa slava sërb, ti quaj ashtu, të malit e zi, ku patëm një sulm nga ana e tine,
ku ata menduan se do kalon aq lehtë, mirë për rezistenca jonë e bëri të pamundur ata që ka menduan, ku na duke zhripur nga autobuzi, u dëmtuan një di antarë tonin legia me bashkë me një shokun tjetër, ne ishmi afër dikun 30 veta, të u vërbal me 100 të quajmë huligan të thojza, sërp. Dhe ata ishin të armatosër me mjetë të ftohta, ku ne ishim dorë bosh. Atëherë arriti grupi edhe Lili me Dardhanin me afër 50 veta tjerë, ku ishtinëm në mes. Ata duke bro rritur në atë gjonë e tyre mëshirë, nga ana jonë nuk mund të kishte mëshirë derisa në u kujtote edhe familja Adem Jasharit edhe motive shumë tjera dhe pësohen asë ishë pësohen. Do t'i ndjekim gjitha generatat, do jemi gjdo erë ati kur flitet për qështjen e shqiptarve apo për qështjen konkret tifo grupi tonë, balistët, ne do jemi ata që edhe nëse është nevojë edhe jetën do japim, ne do mbrojmë me gjak, ashtu si që kanë mbruar edhe të parët tanë. Për emocionin më të veçantë atë ndonjë ndeshje është pak sa e vështirë për të theksuar ndaj një pasi që në periudhën e udhëheqjes kam patur fatin që të jetë kulmi i shkëndijes pra në paraqitjen e garave evropiane. Kështu që të gjitha ndeshjet e kanë në atë rëndësinë e vet. Mirë po për hitë vërtetës do mendoj që për mua personalisht ndeshje më me emocion ka qenë ndeshja me Milanin, ku kam qenë i privuar nga liria dhe po atë ditë në atë ndeshje, pra kam pasur një pauzë nga burgu për 3 ditësh dhe në mënyrë sekrete kam udhëtuar drejt stadionit të Shkupit, duke me ditur mos e ditur askush që kam dalë nga burgu, përveç ekipës dhe rrethit ngushtë me cilët kam qenë dhe kam hyrë në tribunë. Pra do të thonë ishte një surprizë nga ana ime me shokët për grupin Ballistëve. Pasi që në postimin e paralajmërimit në asaj unë pasë të reguar që ata mund të nëndajnë për 6 muaj dhe jo përgjithësisht, pasi që Ballistët nga shkëndia i ndanë vetëm vdekja. Dhe nga një vend në burgu dhe në paraqitje në tribun, është emocioni më i fortë që e kam përjetuar në njerë. Gjenerata e 50 e fundit e tifo grupit Ballistët, gjenerata e tashme, e cila është si kuror e 4 gjeneratave të tjera, frymon në kushte krejt tjera dhe rrethana të cilat nuk i kanë gëzuar brezat e kaluar. Ne si gjenerata e 5, do të thonë, për aktiv që nga viti 2010-2011, doja të veçoja, do të thonë, një emocion të veçantë si më të rritë që ishim, organizimin e, do të thonë, në grupit Young Boys. Ne filluam, do të thonë, që të organizohemi, ishmi mosha 14 vjeç, 15, filluam me organizimet tona, të cekje edhe banerin që nga dha Dani. Ne filluam të mërnim me aktivitetet të ndryshme, ku generatet e më pashme me atë kam program nga pregatitin, do të thonë, për një të orme. Ne si gjeneratës kemi bërë edhe shumë grafite për ta jeshuar qytetin, grafite të tifo grupit tonë, grafite të klubit futbolistik Shkëndia, grafite me mentalitet ultras, grafite që kemi punuar tërë natën që t'i arrim qëllime tona si gjeneratë e re, të lëmë diçka pas, e kemi vazhduar traditën e gjeneratave të më parshme me grafite sa më gjigande që i kemi mundur t'i bëjmë. Po flasim për kohën e pandemisë, kur ka plojë virus në gjithë botën, ku edhe tifozët e kishin të ndaluar që t'i përkranin klubet e tyre të zemrës. Po atë vit klubi jonë i zemrës Shkëndia u shpall kampion, dhe ne marshuam nga Sheshi Liria për tek stadiumi, dhe diku deri tek minuta 70 e kemi ndjekur jashtë ndeshjen, dhe pastaj aq mundin, u munduam të rezistonim, dhe për ta përkrallë klubin tonë të zemrës i thyem edhe rregulla, u futëm aty në stadium, ku edhe disa antarë tonë kanë qenë të dënuar me padi penale, por ne morëm parasysh gjithçka për klubin tonë,
që vetëm ta festonim së bashku titullin. Flasim për të njëjtën periudhë, periudhën e koronës, ku fati deshit të na takoi neve me kampionet anglez, gigantët anglez le të quajmë. Emocionat ishin mjaft të mëdha, mezi pristin dhe ne vendosëm që në këtë kohë, për shkak të pandemisë, vendosëm të fikojmë deshën në një ambient të hapur. Emocionet, adrenalina ishë mjaft e madhe dhe pse ne humbëm deshën, por kishim shpresa deri diku deri në minutat e fundit. Është diçka që nuk mund ta përshkruaj. Shkëndija dhe ballistët gjithmonë kanë qenë si një farë lloji simboli i rezistencës kombëtare. Që nga gjeneratat e para deri më sot nuk u mposhtëm kurrë, e nuk do të mposhtemi as në të ardhmen. Urime 30 vjetorin ballistët. Jemi shumë krenar që e mbajmë këtë emër të madh ballistët. Vazhdojmë pas ideologjisë së Jim Hoxës. Ideologjia e tij ka qenë gjithmonë bashkimi i trojeve shqiptare. Kohë më parë, udhëqësia e kuqezimeve bëri disa ndryshime rrënjësore, duke emëruar emra të pranuar dhe të respektuar në poste të ndryshme. Kësisoj, në postin e kryetarit u emërua zotri Zamir Dika, i cili me përvojën, intelektin dhe eksperiencën e tij, do të ketë për detyrë të avanson edhe më shumë emrin e skuadrës duke ngritur atë në një ekip me të gjitha konotacionet e një skuadre evropiane. Shkëndija mendoj që tashmë cilësohet si një sinonim për qytetin e Tetovës, por edhe ma gjerë. Që një institucion të cilësohet si sinonim, do me thënë që shumë faktor dhe pjesëmarrës kanë dhënë kontribut gjatë kësaj ecë jake. Unë mendoj që janë dy parakushte për suksesin e Shkëndisë. Një është investitori cilësor, familja Destani, e cila përveç përkrahjes financiare dhe dashamirësisë, kanë sjellë edhe praktika pozitive të biznesit të suksesshëm global, dhe pjesa e ditë ka të bëjë me traditën. Në traditë, përveç rezultateve sportive, një rol të rëndësishëm kanë pasë edhe tifo grupi i ballistëve, të cilët me mënyrën e organizimit, me mënyrën se i kanë përkrah klubin gjatë gjithë këtij zhvillimi që i ka pas sfidat e saja, kanë siguruar të kenë një rol të rëndësishëm në historikun e zhvillimit të Shkëndijës. Unë mendoj që tifo grupi ballistëve ka tregu kapacitet dhe gatishmëri që të jetë pjesë e këtij transformimi, duke ndjekur trendet e tifo grupeve të klubeve më moderne, dhe besoj që bashkërisht do të arrim që vazhdojmë të motivojmë dhe të krijojmë një atmosferë të fitimtare për klubin. Prandaj unë shfrytëzoj rastin që të uroj për vjetorin e 30 të themelimit të tifo grupit të ballistëve, duke dëshiruar shumë suksese për bashkëtan të ardhmen. Ekselenca e tij, zotri Lazim Destani, i cili është ndruar në një ikon të vërtet dashamirëse, është zotuar se kur bëhet fjalë për Shkëndijen e Tetovës dhe tifo grupin ballistët, ka vetëm fjalë miradia dhe nuk do të kursen asgjë që Shkëndijen të radhit spaku në Conference League, Europa League e pse jo edhe në Ligën e Kampioneve. Të nderuar ballistë, më lejoni të ju përcjell urimet e mia më të mira për 30 vjetorin e themelimit. Sot, kur përshënohet kipër vjetor, nuk mund të lihen pa u përmendur gjithë ata të rinjë që gjeneratë pas gjenerate ishin pjesë e lavdishme e tifo grupit ballistët. Pavarësisht rrethanave dhe përballjes me sfida, ju me besnikri i qëndruat pranë skuadrës kuqezi. Uroj për vjetorët e ardhshme ta gjejnë tifo grupin ballistët gjithnjë e më të organizuar, e më dinjitoz, duke i dhënë Shkëndijës mbështetje dhe frymëzim, ndërsa publikut spektakël dhe emocion. Le të ecim përpara drejt fitoreve të reja, drejt titujve të rinjë dhe drejt festave e gëzimeve të përbashkëta. Gëzuar!
Urime e balist dhe ju të 5 gjeneratet e saj, 30 vjetorin e ekzistimit, me dëshirë që jubileu i arshëm të ju gjej me stadium të ri dhe Evropën futbolistike, që është dëshire jone dhe e gjithë fansave mbar kontar ku do që ndodhen ata. Mbetemi me shprese, shkruajtëm pak e tham shumë, përfshirë të gjitha momentet ngritje dhe rënjët e tifo grupit balistët, lojtarit më të devotshëm dhe më besnik të shkëndijës e detonës. Ishte ky një dokumentar me shumë dhëmbje dhe dashuri, rënje dhe ngritje, me pak tekstrëfime dhe fotografi dedikuar për vjetorit të 30, të tifo grupit më të zëshëm, më të guximshëm dhe më besnik, me emër dhe mbiemër, Besa Bes e balistëve.